Thot, tek shenjat e mëdha të kiametit, njëra ndërto është lindja diellit në perëndim, nga perëndimi. A pranohet perëndimi pas që njerëzit e shohin ditën që ka lindur nga perëndimi? Po, është vërtet se një nga shenjat e mëdha të ditës së kiametit, nga se dita e kiametit do të ndodh patjetër. Dhe ardhja e saj ka shenja të vogla dhe shenja të mëdha. Shenjat e vogla shfaqen vazhdimisht. Janë shfaqen, kaluara shfaqen sot shenjat e vogla që tregojnë se po shkojmë ka kiameti. Dhe ka shenjat mëdhaja, që ato pastaj e përshpejtojnë ardhën e kiametit. Kur vin ato, ato shkojnë njëra pas tjetrës, sikurse që dalin rruzat pej penit me shpejtësi të madhe. Dhe dietoni kanë problem kryesisht 10 nga shenjat e mëdhaja të kiametit. Nga ato është lindja e diellit nga perëndimi. Kur lind dielli nga perëndimi, nuk lind nga lindja, po del nga perëndimi, nuk ka perëndim. Allahu mbyllet perëndimi. Nuk ka mundësi me ata që arrin këtë kohë, nuk e di kush arrin atë kohë, kush arrin atë kohë dhe nuk është pendu, nuk është përmirësu, deri në atë kohë, nuk ka mundësi pasoj të pendohet, nga se veç ka hy tash ajo procesi i kiametit që shenjat e dukshme janë mu dhe nuk ka mundësi mu pendu Allah në rujtë. Përndaj, vdekja ka afat, do atë e pendimi ka afat, vdekja është afat e pendimeve tona. Dhe lindja e dillë nga perëndimi është afat i pendimeve tona, për atë që e arrin atë ditë, Allah në rujtë.